A ke marrë pjesë në jenë në një dasëm të një kohë dhe fundi, për shumë? Jo, o, jo, dasëm kontemporane, flasë, do më në dasëm të hama me traditë si pas zakone, traditë dhe shqiptare. Po, pra dhe më ka marrë malli, jo. Jo, në kohë, se në to kohë tani janë këshu, fillon me qik hip-hopa në muziketër, fillon dasëmat... Jo, jo, dasëm kur meret kënga. Qope moj ku kale, qope moj ku kale kambat, qope moj ku kale kambat, ati moj të rëndqin e dhambat, dhambat e në mbalate, kocka të ve kokalate. Gona, na të merove mo që ke këtë këngë. A që të rëndqin e dhambat. Po në këshu e kemi këngët shqiptarët, të kemi. Pas këtë gjuar një koka në Stambol, trupin një anin, edhe edhi male. Kam të gjuar më për dasëm, tani si kur nuk shkom për dasëm. Pa jo tjendra, o kurbet i zitë, atë që më lenë vetë mi. E kalën panën, pa baba, modre vla, a i këndon. O kurbet i zitë, që më lenë vetë mi. Këzojmë, ne këzojmë. Më interesante, po brezim, si kur nuk i njeh mirë këto zakonet, të kos. E, jo vetëm ti, po ndosha mund të këtë edhe këtu në sal, edhe të respektatori që nuk gëdin se shdo thot një dasëm, do më thëmë me tradita dhe zakone, është shqiptare. Por, portokalia e ka edhe këtë funksion, të bimë një dasëm të mamë shqiptare, ta shikojmë se që mdojët. Po kush mund të asjelja dhe dasëm këtu në skenë? Kush? Kush tjetër për veç? Dhe zhbëllë! Erdhe nga imigracionit. Erdhe, none, erdhe. O, sa më kishtë e morë malli 3 vjetë. Atë morë i lekë policinë dogantë. Jo, minone, se mjojë, minone. Po si e minone, e mirë. Ta kam pru surprizën që më ke thonë. Që ke këput nësë ke që nona. Te, minone. Po pëse më priza e gjithë me në pru nga Italia? Jo, priza, minone, qysha. Surpriz, mi, surpriz. Ha, ma ke pru for i stradën 4x4? Jo, ma i non, non. Kom pru nuse, mi, am ke thonë do s'jel nuse. Po pëse më rbire, more nuse nga Italia, më rbire. Ta kishe morë ke katuni për balë. Si Rushdiu, Remziu, Nazmiu dhe Zydiu. Gjithë dhe i zedu ke katuni për balë i morë. Po le, minone, se për këtë pun shkuva tje. Po s'kam për të morë vesh me te, më t'ke qenone. Non, nuse e papa me non, italiane nona. Stop, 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 heci herko. Aspeta un po, amore. Amore, aspetare. Qa kemi, qa kemi? Qa është kjo nuse që më zgërdhijet aty? Se shpuna, për të zgërdi, i kam dhëmë të vetë bukur. Hajtë me. Nusja do të më fundë këshpi të qajtë. Mërë vesha pa jo. Po, kjo muzikë, sigur i këna shku në njonit në pikave. Po, shqitalionë, minore. Nusha hengu jonë, mërë hengu shqiptarë. Një sekundë, një sekundë. Amore. Si, bëgjet. No qesh. Koza? No qesh. Pjangjere, pjangjere. Po, për ke pjangjere? Pjangjere me se ti që mama mi shoqe. Po qa, pra, po qa. Mos qaj me t'ke qenë. Ty mos qaj se na një gjokom qia. Amore, amore. Amore, no qaj mo. Qeshere, qeshere, qeshere. Qeshme t'ke qenë ona, qeshme t'ke qenë ona. Ridere mi, ridere. O, bëgjet, ma përke tu. O, di si ridere, o, di si qeshere. Po, jam me t'ke qenë ona. Zakone, zakone. Jam me t'ke qenë ona, se edhe burim, afrim t'a hipi, kur u futa unë këtë shpi. Ma frim të hipi, thuja minon. Buri kuesta, papa mio, afrim të hipi. Kuzat, fulltire afrim të hipi. Avecinamento saltarti adoso. Ha me t'ke që nona. Ke nona, pa. Historikisht, historikisht burim të hipi e ka pas mbjene. Po, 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 pres, pas, pres. Saltare, saltare. Si. He none, atë pëllqe, ha? Mashallah. Mashallah. Am kupton minuse. Ke dice? Lesh kupton, pa hajt. No, ajde t'ke që nona, të t'bëj nona ty zakonin e parë. No, no, non ki frikë.
Primo zakone Albania kuj. Zakone uzanta. Zakone, zakone. Futesh me komen e marë. Si? Qit na pjellës sa më shumë fmi, mirë se erdhe në shpit keqen. Po me qëtë këtë dite, mamë? Zakone. Me komë të marë. Keqen nona. Edhe i shala majqit, keqen nona. Beqet, beqet. Si amore? O dio, me kemi pikja tua madre. No, no, no pikja, mama te vole bene, bene. Zakone bono, përplasër e koka, këtu ke për të përplasër. Këtu ke për të këthit ke që në. Anki jo vole bene, mama. Vole bene, mama, vole bene. Qa pomi, qa pomi, qa pomi, se në mori lumi, në mori. O, bese, ke pun tire, mori lumi. Qa prezë i fjume, tu t'je duhe. Qa shtu bojo me t'ke qenona? None, o t'u dash shuma, e deshte ti. E di me t'ke qenona, dhe nusja rushdiu tre vjetre shumë ka dasht. Po, prami, none. Bono, zakoni, bono, albanezi, bono. T'ke qenona, hajt, hajt. Vaj, vaj, no paura, no paura. Zakoni dyt, no. T'ke qenona, t'ashti do hash mjalt, mjalt. Kos e mjalt? Do hash mjalt, mjalt! Si, ma kërkose mjalt! Do hash mjalt, mjalt! O, o, none, nuk o shurdo dhe një gjopë, po s'kuptoj italisht, a kuptoj? Shush, shqip, fal! Ke, ku tha? No, no! Do hash mjalt, bëjt pjesha në veshtë, mjalt! Ku tha e mjalt, ku tha, nuk ka pisku! Thujat ke që nona, mjalt! Mjalt mi, mjalt mi! Koza, nuk ka pisko! Thuja! Mjalt e... Thuja, menon, thuja! Prit një nënë, prit se zdi, italisht e drish! Kuanto tu aj kol, njam, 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 a, s'ka kol! Ti, ti! No, no, no! Sekondo... Thuja me t'ke që nona! Po, prit mi nënë, mos nga nervat është i prit! Shqiptari Kavanozo... Kavanozo kon kapak jo, ziber... Kol jo, Kavanozo... Po, thuja me t'ke që nona, se nga qmene, mjallë! No, nga pisa... Që... Si? Si? Merda bona, mjallë! Merda bona. He, he vino. Miele! Miele, më të miele, sa si delen, miele. Hajde, tashtit keqe. Miele, miele, miele. Miele, miele, më të miele. No paura. Questo, amore, questo zakone senza pasoje. No. Hajde, të keqe. Miele! Miele, miele. A me piace tanto miele. Jo, me hongër me të keqe, nona. Këti ke muri, ke muri. No, tea, keqe, tea! Keqe, tea! Jo, jo, senza pasoje thash pra mi të shi. Na pas ke fik me këtë nusë italionet, keqe, nona. Ashe mira, ashte thjesht, ashte thjesht. Ajde, pa të zgojnë e omeli, shalla. Në omeli, keqe, nona. Amore, amere, amore, tu adeso për me marito tropo bene. Ta shtit, keqe, nona. Marito bene. Urdo, ma edhe këtë për pasen. Me vu këtë me bo pun të shpis dit për dit keqenon. Kësë shede? Te spjego, noj albanezi tuti kuj, popolo që lavora, tu punon shumë në albanezi. Lavoratori? Lavoratori. Si? E, tu skopare. Kosa? Papa. O dio, ma... Skopare, konë... Në la mia molje di vlajo, skopare tu t'je duhe? Skoparemi kon fshesa mi, skoparemi. Dhe që e t'kim t'i që? Skopare, e jo e mama rrim shofim. Rrim, shofim ty, shofim ty. Shofim ne. Po këti që, non t'i vergogni. No, no. No, no, noi, non abbiamo questo zakono. Qa zakono? Noi abbiamo altri. Noi butiamo riso. Qyqa menon. Alegria, riso. Qyqa menon. Ku një për rizajin kjo menon? O none, jo rizajmi, jo. Si, rizaj. Alegria. Një minut, përba, jo rizajmi, none. Qa sot me ti? Rizo me i hedhi në riz nusës një tali, thot. O riz me t'ke qenona, po ka nona, o riz me t'ke qenona. Kemi edhe riz. Si, rizoto, si. O tio, ma nuk o si. Ma ki faj, ki faj. Ma t'ke qenona. Keqe nona, mos u shkun se do ham pilaf sonte. Këti që... Zakoni, albanezi. Keqe nona. Këm kësë zakonu. Zakë, a shtu prita më fshati. Nga kanë ardhë krushkit. Falemneri që kini ardhë, falemneri. A ta fillojnë, ilu në qinë këmët. Ta fillojnë, se po naftofen qoftet, keqe nona. E kam pru dhe orkestrën. Orkestrën? U qarge, hajtë mërqunë. Ha, ha, sa, ha.
qe. Qy është kjëri? Qa kje? Qy është kjëri? O është nona e më me? Qy është kjë nënë këshu e shërëndume me kunë kunë vajtë? Qa thotë për kjëtë nënë? Ke di që? Kadal, kadal! Qa ke me nënën të e me ti me? Sko ma se dhe në në gjë me nënën nënën, vetëm së pëdele kitë që me kunë kunë vajkën mu. Në me keke nënën, le një lasë, një gjë të ashtë, se ke da dohë. Dëm një apë shedo likët? Ti jep nënëa më vonë, po fillo kënojërë, se në ka ardhë nusja, është italionë. Questo, cantautore, Si! Cantautore Zingaro, Zingaro. Zingaro! Jo, jo, këm për mu i si e këm lotë cigare, si pivë. Jo, për keqen, jo. Ti që, më të pishko! Ti që e proverbi, proverbi. Du mi jam pishet të likët. Më bonë me të keqen nona, po kënoj i herë. Ta them një kontinent të në të. Ta thot këmë të. Kompliment, kompliment. Eshu, eshu. Ha, thuj, ha. A ti me që shpije si keramik, do të me që familje si keramik. S'ke nevoj, s'ke nevoj. S'ke nevoj, s'ke nevoj. Nia piacere dire. Me kjo knuse që ke morë, kene ruve tentate. Falemderit. Gji familjen. Falemderit. Gji fisin. Gji prindrit e tu ku do si ndodhen. Berlusconi nga Italia. Shënit Maria di Filimpin edhe i thot ma ke kujdes klandi këndion Kekenona Falemderit, falemderit Do mi apisha të likë Më vonë Kekenona A ti be që familje kjera Ska nevoj, ska nevoj, falemderit shumë Italien Proverbi, proverbi Qistra gati në plëni Napoleone, chi danza Napoleone, accontente la mamma, accontente la babba. Oh, e sto parigu, a tu mi ha pisciato lì che ti è nona talecco. Futi me a baffo, ciccia, io che prendo panenza i meri, che prendo panenza ciupi. Come ti dice non è? Asciuto, gatti con a citer. Anche tuo padre, papà? Sì, il mio papà, puro muti. Ah, mashallah, mashallah, mashallah. Pittore. Che nona. Pittore, ha. Das ma u bo. Faleminderit, nona. Kurushit janë lotu kërci. Das me buke dhoma gjumit, se jo kam bugati gravën, du qunë sonte. Pa, po mu non, none. No, mu du qunë sonte, haq pa qkomen e marë. O, none, zbod me kome i më betë, ku ta? Në bjejt, ke që nona. Ju lumë shin komët, e mirë se nga keni ardë për hajin a qofë.